Menjëherë pas rikonfirmimit edhe për një mandat të dytë në krye të Bashkisë së Tiranës, Erjon Velia është ftuar në Londër nga Banka Europiane për ndërtim dhe zhvillim për të vijuar bashkëpunimin mbi investimet në Tiranë. Në takimin për qytetet e gjelbra, të organizuar nga Berzhi, Tirana është vlerësuar si një ndër qytetet model për transformimin që ka pësuar, veçanërisht sa u përket nismave konkrete për një qytet të gjelbër. Pas takimit, kryebashkiaku Velia ju shpreh se tashmë është koha që Tirana të kalojë në 24 orë ujë të pishëm. Si klient të Berzhit që financohemi për rrjetin tonë të ujit, jam shumë i lumtur që brenda këtij mandati zgjidhëm të gjithë problematikën që kishim me rrjetin e kanalizimeve të turave të Zeza me kreditorët tanë japonez dhe rifillojmë së shpejti aty, kurse me kreditorët tanë të Berzhit po bëjmë dyfishimin e impiantit Bovillës edhe dyfishimin e furnizimit të ujit në Tiranë. Kaluam në mandatin e parë nga 6 orë në 14 orë, ka ardhur koha të shkojmë nga 14 orë në 24 orë dhe besoj që me financimet dhe investimet që po bëjmë, ditët më të mira edhe për ujin në Tiranë i kemi përpara. Velia i ndau me të pranishmit në takimin organizuar nga Berzhi, nismat e ndërmarra nga Bashkia e Tiranës, siç janë mbjellja e 250.000 pemëve nga 2 milion që është objektivi deri në vitin 2030, ndërtimin e 40 kilometrave kursi të dedikuara për biçikletat apo ndërtimin e 46 këndeve për fëmijët.